Dje pas protestës opozitës janë shoqëruar disa protestues nga policia e Elbasanit, ndërsa ka nisur procedim penal dhe ndaj deputetve të Partisë Demokratike. Do të lidhemi tani me Bruna Kurçukun. Bruna, të përshëndes, çfarë po ndodh me personat e shoqëruar? Ju përshëndes, në fakt sot policia e Elbasanit ka nisur njoftimin zyrtar për procedimet e një dite më parë, ku siç e kemi parë nga pamjet e sjella nga Top Channel, disa dhjetra persona u shoqëruan nga policia teksa bllokuan aksin rrugor Elbasan-Tiranë rreth rrotullimin e Bredasheshit për rreth 2 orë. Policia ka referuar në prokurori materialet edhe ndaj deputetëve të Partisë Demokratike, Edmond Spau, Morali Zoti dhe Qani Gjafa, po ashtu si edhe ndaj 19 personave të tjerë, të cilët tashmë do të përgjigjen për veprat penale, pengimi qarkullimit rrugor, pjesëmarrje apo organizimi manifestimeve dhe tubimeve të palishme. Ndërkohë, 3 persona janë arrestuar nga policia, ndaj tyre gjithashtu rëndon edhe vepra penale e mosbindjes urdhrit ndaj punonjësit të policisë. Këta 3 persona të arrestuar me mjetet e tyre i kanë braktisur në rrugë për të penguar qarkullimin rrugor, mjetet të cilat më pas janë sekuestruar nga policia e Elbasanit. Ndërkohë, 3 persona të tjerë janë shpallur në kërkim në lidhje me këtë organizim. Ju kujtoj se për rreth 2 orë qëndroi bllokuar qarkullimi në aksin rrugor Elbasan-Tiranë, më pas ndërhyrja e policisë bëri të mundur largimin e protestuesve dhe rikthimin në normalitet të qarkullimit. Ishin 2 qarqe pjesëmarrëse në këtë tubim, pra të organizuar në Elbasan, qarku i Elbasanit, degët e Partisë Demokratike të Elbasanit dhe të Korçës. Faleminderit Bruna. Eci më tej.